Të dashur miq, filluam sërish për të gatuar bashkë me njëri tjetrin. Nuk na keni shkruar, ju them të na shkruani në adresën e NTV Albania, në Facebook, në Instagram, në YouTube, çfarë të cilat dëshironi ju, ne ta gatuam këtu te Krenar Beshiri në Facebook, në Instagram, në YouTube të Institutit Kulinar Royal. Jemi në ambientet e shkollës së kuzhinës Royal. Jemi këtu në dispozicionin tuaj për të gatuar, për të dhënë informacione sa nga më të ndryshme. Her pas here do kemi edhe të ftuar VIP dhe kuzhinier super profesionist, ku do të bëjmë edhe kuzhinë moderne, do të bëjmë sushi, do të bëjmë tataki me tonë, çfarë nuk do bëjmë, do kemi të ftuar her pas here. Unë sot kam zgjedhur për të gatuar për ju një recetë vërtet shumë të bukur dhe shumë të thjeshtë, është një recetë e re dhe shumë interesante. Kemi zgjedhur për të bërë sot patlxhan të mbushur, ku do ta mbushim me miçin e pulës, me pak qep, me pak pras, me karrot baby, domate dhe miç i pulës dhe pak salcë domatesh, që do ta përpunojmë me erza në tigan dhe do ta pjekim salcën dhe do ta shtojmë poshtë patlxhanin të mbushur. Atëherë pa humbur kohë, më ndiqni si do gatuhet në radhën e parë të punës. Nisim pa humbur kohë. Merri lapse letër, na kontaktoni në numrat e telefonit që keni të televizionit tonë dhe ne do jemi në dispozicionin tuaj për gjithë zonën e zotëri. Siç e kemi me bisht, nuk do ta presim bishtin, do ta pjekim bishtin. Ja pra, marrim, i krijojmë pak bazament patlxhanit. Ndiqni me vëmendje, lutem. Edhe patlxhanin tjetër, pak bazament. Jemi në rregull deri këtu. Atëherë me kujdes, me majën e thikës. Mund të marrim thikë dhe më të vogël, po ne gatuajmë për ditë. Dhe nuk është se na bën përshtypje. Ju mund të gatoni me thika më të vogla në shtëpinë tuaj. Pasi në gjithë këto vite experience, ne gatuajmë me një thikë dhe nuk na bën përshtypje. Heqim mirë pjesën e brëndshme të patlxhanit. Ja, dhe pjesën tjetër të patlxhanit. Dijni për recetën, është një recetë e thjeshtë. Ne gjatë gjithë sa kohë do kemi kuzhinë tradicionale shqiptare, më falni se ju shpreh, do kemi kuzhinë të thjeshtë shtëpie. Jo, unë do bëj receta të thjeshta shtëpie që ju shumë mirë mund t'i bëni në shtëpinë tuaj. Duke i përshtatur me profesionalizmin tim, duke jo thjesht një kuzhinë tradicionale siç e kemi mësuar në patlxhanin Mbajalldi, por këtë do t'i fusim dhe pak kuzhinë moderne, po gjithmonë për kushtet e shtëpisë, mos harroni. Atëherë, si që kemi për patlxhanin, furën e kemi ndezur më përpara, morëm dhe pjereksin, ose më falni tavën e qelqit, me kujdes, si lutem, prej të kalem në fillim patlxhanin me bisht, shtojmë pak krip, të dyjeve, pak piper të zi, shtojmë pak vaj, pak vaj. Dhe ndërkohë sa ne bëjmë harxhin, mbushen, patlxhani merr një pjekje të lehtë. Dhe që ne ta mbarojmë në kohë. Atëherë, pa humbur kohë çfarë bëjmë? Marrim mbushjen e patlxhanit. Zemrën e patlxhanit. Edhe bëjmë kubike. Shikoni për. Ja dhe patlxhanin tjetër. Fillojmë presim dhe pjesën tjetër të patlxhanit. Shikoni për, thjesht, bukur, sakt. Shikoni për, receta të thjeshta. Patlxhanin për gjithë ju që nuk na keni ndjekur që nga fillimi, jemi duke përgatitur patlxhan të mbushur, këtu kam zemrën e patlxhanit. E kam prerë patlxhanin, kam marrë pjesën dhe e kam futur në furë, kam marrë një patlxhan. Ndërkohë, fillem me harxhin, prem zemrën, marrim pak qep, e grim. Sa më një më të jetë mundur.
Me dhe në qepën tjetër. Ashtu dhe, fjede, karotën bebi, si që kam thënë, për karotën bebi, në rase marim në puntatat e kaluara, karotën bebi rritën në sera tona, ka shefa guzhine që i shofin dhe në qarë masë ato të rritën, se këto shërbim për guzhinën gourmet, për dekor, edhe janë të mrekullueshme. Dhe rritën, dhe ato mbajnë dhe në qarë masa ato do rritën dhe qarë shi ato kanë. Pasi, në rrasë ato kalën rritje pak më të madhe, humbi shien që ne dëshirojmë. Atëre, pasi kemi prej patatxhanin, zemrën e patatxhanit, kemi prej karotën bebi, kemi qepën këtu, në qërën tuaj, marim pak presh, pak presh, presin e preshin, më kubike, dhe qepën dhe preshin, për gjithë ju i hedhim që në fjidhim. Atër, në kujdes, nëzim zjarin. Gjithë më me zjarin e nga dalëso. Shtë e vaj u lirin e t'i kam. Gjithë më me vaj u lirin. Dhe shtë e qepën, si që t'ashtë dhe pak më parë dhe preshin. Ja, pra. Dhe ndërko, karotën kemi prerë, marri miqin e pulles, pak mish pulle, për mos ta rënduar, pak mish pulle, e presim dhe miqin e pulles, edhe miqin e pulles, dhe kemi dhe asparagu. Shim pak duar dhe thikën, pasi mishi pulës ka mikrobet, është i vetëmi mishi që nuk konsumohet i gjallë, pasi ka nga kryon direkt një diare të të mërshme, dhe do të alajmë, dhe fillajmë, shumë për, qepën, dhe patë më falin dhe preshin. Një guzhin shqiptare ose një guzhin tradicionale të moderuar. Është ky misioni jonë gjatë gjithë ti sezonit të ri televizim pas në prejve të pushimet të djetorit. Me kujdes. Mishin e pulës. Dhe një ka o gjithë të letë. Ndërko, patatxhanin e kemi futur në furme, pak vaj me kripi për të zi, haxhin e në të aprofundojmë këtu, dhe të bëjmë në këtë kohë që ne kemi në dispozicion, që në të vë Albania në kalëm, të apsirë, ne të realizojmë të recetë në syrin të uaj. Ja, pra, thjesh bukur saftë. Shikonë të vërë. Gjithmonë me gjërat të fresta. Është kënaqësi të jesh pranë jush me këto ide. Marrim dhe asparagun. Marrim qërusën. Asparagun dhe me kujdes. E qërëm dhe asparagun. Ja, pra, i lutem kamerës ta fokusoj. Që çdo gjë e kemi transparente, jo me truke televizive. Ata e lëmë të këtu. Dhe ka ardhë më vendi, për gjithu zonja zëtri, shtojmë zemrën e patatxhanit në tiganë. Shtojmë dhe karotën bebi. Shim pak duart. Kemi vendën për të prerë asparagu dhe ka u disim. Shkova gjërat të thjeshta, të bukurat, të sakta, këtu në dispozicionin tuaj.
Ja, ta, niqemi këto receta, na kontaktoni, na shkruani, bëni pjesë e gatim dhe shije këtu në RTV televizion, në të parin televizion privat, ku çdo kush ka pas hapësirën e vet, për të folur, për të shprehur mendimet e ti, si shpo shprehur mendimet e mia dhe eksperiencën time, tu jam bërë emisione rinore, jam bërë emisione politike, shëndetësore, për ekonominë, në gjithë shka, kush është një pritur në RTV Albania për të shprehur mendimet e ti, ka një dritare për të folur, për të shprehur, edhe më falenderoj në tet drejtusit e këti televizionit që më ka dhënë të hapësirë, që unë të shprehur mendimet e mia, jam tepër milionës, që më ka dhënë të hapësirë dhe unë të gatuaj këtu për të qenë sa më pranë për ju peleshikues, për ju dashamirës të kulinarisë, të gastronomisë, ku do që ju na që ndodheni, na kontaktoni në Berat, në Fier, në Kukës, në TV televizion, do të gjeni në gjithë kablorët, do të gjeni në gjithë kablorët e Shqipërisë, do të gjeni në Tring, në Tring, në satelit, në Tring, për te kufive. Shumë, dhe. Me kujdes, marim dhe asparagu, presim dhe pak asparag, qije të leta, jo ma të gjyra tonë për rënda. Marim dhe asparagu, ja më dhe asparagu. Shkoha, një qërë punët. Atër në kujdes, kripën. Piper e zi, si gjithmonë. Shtem pak ujë. Të zihem produktet. Shumë e thjesht, e bukur, pandaj e pasere, ju them, të na kontaktoni, të na shkruani për të bërë pjesë e jona. E fikim, atër, me kujdes, që bëjmë marim patëllxhanin, që kemi vendosur në furrë, shumë, gjithçka transparente të bëjmë, hapim dhe pak vëndin, që kamera ta ketë më të thjesht për të fokusua. Atëherë me anë të lukës, marim mbushjen, që e përgatitëm. Për të gjithë ju që jeni duke na ndjekur, sa po keni hapur televizorin dhe jeni duke ndjekur në TV televizion, ne jemi duke përgatitur, këtu në gatimin e shi, jemi duke përgatitur një patëllxhan të mbushur, ku kemi në fillim fare kemi marrë patëllxhanin, e kemi që, domethënë e kemi hequr pjesën, e kemi ndarë në mes, kemi hequr zemrën e tij, kemi krijuar bazamentin dhe kemi bërë mbushje, kemi shtuar qepën, kemi shtuar prasin, kemi shtuar miqin e pulës, karrotën bebi, pak asparag dhe zemrën. Dhe kemi kaordisur kripi pertezi, kemi vendosur pak ujë. Ndërkohë, me anë të lugës mbushim patëllxhanët. Kemi dhe erzat për t'i hedhur, s'kemi mbaruar sërish, qëndroj në shoqërinë tonë, merrni informacionet, si që ne po gatuaj. Shko për, e thjesht, e bukur, sakt, e let. Shko për. Tani, ka ardhur momenti tjetër, se keni parë dhe domatën, keni parë dhe salcën e domatës. Marim domatën. E presim gjysëm domatë. E presim me fije të hollë. Ashtë me kujdes. Eqim pjesën e domatës. Dhe marim e rëzat tona, si gjithmonë. Koper, majdanozë. Dhe si që kemi,
I vendosim majderozin. Edhe majderozin tu. Edhe koprin. Marim domaten. Vendosim si për domaten. Shëpa se vërtet dekor fantastik. Edhe shije fantastike. Me kujdes, vendosim domate tjera. Ate kripën, sërisht. Pa piper të zi. Indimojmë pak me vaj. Indimojmë pak me vaj. Dhe i vendosim në forë. Me kujdes, i vendosim në forë. Abë në maksimum, e qëmë dhe 250 grad. Dhe qëfar bëjmë? Fshim vëndin. Dhe merim me salcën e domates. Përgatisim salcën e domates. Ja pra, në fillim fare shikoni pra, shumë e thjesht. Kemi patogjanë të mbushur. Dhe për kohën që kemi në dispozicion, që përmorëm patogjanën, e prejmë në mes, i kryuam bazametet dhe vendosëm në tavë, i oqim komplet zemrën dhe e futëm në furë me kripë, piper të zi dhe vaj. Dhe ndërkohë, sa bëjmë argjin, më falin, sa bëjmë argjin, si e bëjmë argjin, morëm majdanoz, më falin, morëm qep, morëm pras, fillëm duke kaordisur, shtuam domate, më falin, mishin e pulës, më pas morëm zemrën e patogjanët, e prejmë, karotën dhe i kaordisim të gjitha së bashku. Morëm patogjanë, i mbushëm, jodhëm majdanoz, argjin, jodhëm majdanoz, koperin, domatet, kripi pertezi dhe vendosë të rishë në furë. Tani, kemi salcën e domates, që kemi një salcë të mrekullueshme, është një salcë që ne e përdojmë dhe për pizza dhe për gatim, dhe që do bëjmë, do fillim ta pjekim. Dhe që do bëjmë, do marim një tigan tjetër. Kemi një tigan tjetër, heqim tiganin që ne nuk të duhet më. Dhe me kujtes, marim dhe pjesën tjetër të domates. E, presim. Furën e kemi quar në maksimum. Dhe shtëm vajnë ullirit në tiganë. Shkupra gjerët të thjeshte për të bërë nga ju zonja S3. Atër, lezim dhe zjarën, ose lezim zjarën e vogën në mjë. Shtëm dhe domatën tjetër, salcën e domatës. Me kujdes. Ashtu, njërën dhe vëndin. Heqim të gjithë gjerët që ne nuk në duen më. Dhe i edhe më krypëm piperin e zi, pak erza. Dhe ndërkohë, sa ne bëjmë salcën, është duke përgatitur, patogjani me mbushin. E shofim dhe njërë, dhe në qa faze e i ka arritur. Më duke dhe sigurim në kuzhin duke gatuar këshu dhe i kapim në njerë me ndonë shpet e shpet. E kemi quar në maksimum, e kemi me ventilim. Dhe fillem me erzat, ndërko salca është duke u pjekur. Marim bishtet e qepës. I përdojmë të gjitha. Bishtet e qepës i lëm veç. Marim koperin. Marim koperin. Edhe majdanozin. Dhe i presim dhe jashtojmë salcës.
Dhe shije unike, shije vërtet fantastike. I presim sa më imo të jetë e mundur. Dhe i shtojmë. Shtojmë krimën. Dhe piperën ti. Dhe i arrujmë një të përzirë. Të sat që jeni duke parë, është nga salcat më të mira që ne përdorim, për efekt reklame, unë nuk mund t'ja përdor emrin. Është kompania që e prodhon këtë salcë që ne kemi këtu duke përgatitur, ka qenë 1856, 150 vjet salcë. Do të them, jo salcë, 150 vjet që merret me këtë. Dhe ne zgjidhim produkte më të mira për nxënësit tonë dhe për ju zonja e zotrit. Në këtë shtëpi të madhe televizive, prandaj i kam ftuar her pas here. Mund të vini dhe të shikoni të merrni eksperiencë nga produktet më të mira që ne mund të gatuajmë, nga gjërat më të mira. Shikoni këtë. Është mbushur vërtet me aromë fantastike. Me aromë fantastike. Siç e thash edhe pak më parë, është toka që bën produktet e mira. Siç për të bërë një vreshtari, për të mbjellur ulli, për të mbjellur gështerja, duhet studiuar toka. Duhet studiuar të gjitha gjërat, por ne të bëjmë një investim për çdo produkt që ne mund të kemi në tavolinën tonë. Të studiojmë para se të investojmë. Tashmë ka dalë një traditë që ka filluar ferma të ndryshme agroturizme që i prodhojnë gjërat vetë. Po, vlerat e tyre nuk dalin tash, vlerat e tyre do dalin mbas 10 vjetësh, pasi ajo tokë që këta mbjellin të jetë e mbajtur, të jetë e pleruar mirë, të ketë plera organik, dhe plerat organik e bëjnë sa më të mirë, sa më pjellore toka. Toka të ushqehet me plera organik, me plera kimik, po jo për të dëmtuar shëndetin tonë. Dhe ne marim domaten e mirë, tragun e mirë, kungullin e mirë, edhe gjithë shka. Ndërko, e poqem dhe sartën si që e patë, dhe ne fillojmë me radhën tjetër të punës si që është përgatitja e bishtave të qepës. I presim dhe bishtat e qepës. Presim dhe këshu. Nga cedës tonë, avash. Po i vjen fundi. Jepa, dhe bishtat e qepës. Dhe kemi qepën që është në gatim, që është pak qepë si që e pa, dhe pak qepë në njomë, si që janë bishtat e saj, që nga italisha që e erba cipollina. Cipollina, erba cipollina, bishtat e qepë e kemi gati, dhe marim patlëxhanën. Që më për, marim patlëxhanën, fikim dhe sobën. Që më për, gjithë shka, tu në syrën tuaj, për gjithë për miqë. Shkonim, ha? Marim një pjatë. Ja, marim një pjatë moderne. Ose edhe të bardë, mua më qenë të bardë, për këtë rast, mora zjodhe këtë. Ashtu dhe. Me kujdes. Marim lungëm për sediri. Shkëpë. Edhe domatët të freskët, por edhe patlëxhanë. Me kujdes, marim lopatën për servirin. E vendosim patlëxhanët. Vendosim patlëxhanët tjetër. Bishtat e qepës. Pak vajllini. Dhe receta jo është gati. Atëherë, para se ta mbyll këtë transmetim, duhet t'ju tregoj edhe njëherë
Se çfarë rrugë kam zgjedhur për të bërë këtë patlxhan të mbushur. Mora në fillim patlxhanin, e ndava në mes, i krijova basamentin, i hoqja pjesën e brendshme të patlxhanit, e vura në dhe e hoqja zemrën dhe e vura në drasën tonë për ta prerë. Më pas patlxhanat i vendosa me kri, piper, vaj në furrë për të pjekur, ndërkohë sa u bëra harxhin, patlxhanat ishin duke u pjekur, mora qep, preshin. Filloj një kardise të lehtë, shtova mishin e pulës, më pas shtova karotën baby, shtova dhe asparagur. Edhe i hodha kripiper dhe i ziva me pa ujë. Ndërko, mora patlxhanat, i nxorra nga furre, i hodha harxhin brënda, mora majdanos, koper, i avendosa për sipër harxhit, domaten e freskët, i hodha pa kripiper dhe i vendosa në furrë. Ndërko, sa patlxhani më poqë, unë mora në tigan, mora saqen e domates, që ju shpjegova pak më parë, për saqen e domatës, që është një nga saqet më të mira që ne përdorim në gatime në pica, e përpunova me kripi perdezi dhe erza madanos koper, e shtrova në pjatë, vura patlxhanat si që i patë, odha pas bishta qepës, pak bajullirë, dhe pjata jonë është gati. Mos ngronit na kontaktoni në Facebook, në TV Albania dhe në Instagram, dhe të kërnar bëshirë në Facebook dhe në Instagram, dhe nuk më gjerë gjithjetë, thjeshtë të farenderoj për vëmëndje. Miru pafshim dhe miru takoshim në puntata të tjera. Miru pafshim.